Prishtina, a, Prishtina, a, Gjakovë, s'po shkon, Gjakovë s'ka pare. Edhe në Prishtinë, jo Gjakova, jo Gjakova, bom pare për një natë, 100 euro të buta, he, me i tot, thësha. A, tash, shka me ble. A, sa bukur që, që, parja të ka disponu, je çu n'mëngjes, ku po shkon që po lyhesh kështu? Gjakova? Nëse më thu që po shkon në Gjakovë. Në Gjakovë, po se po. Po, po diku edhe ma mirë se në Gjakovë. Ku më herë? Po lishtu. Pro, kum po. pa ëndërr babën e mamën. A ishin mirë? Shumë. Edhe Xhibraili. Po? Dorë për dore, erdhën te unë dhe më thanë. Qysh po të thom? Sarandë, bënu gati. Kur vim, tek vim na nuk e di, vishim jamët marë. Sa ki që që po ka, nuk pa për dalli. Tonë për qatë rrugë jemi, oh, lopa kosit. I ko bëj, unë jem ka bona gati, se ku mi ditë. Përgëzohesh, a? Unë nuk përgëzona, nuk bën edhe me shku gjithqysh atje. Ku me ditë kush më del përpara, tek më del përpara që... Në realitet, nga. Suzana ma ka dhonë që të parfum, që ngo. Suzana! Po për burra pra, se unë jam të kekës, atje ku të shkoj gjoj burra, nuk i gjoj veç gratë, tha budallice. Le për të mira, me qatë ëndërr, se ma çove zemrën peshk, baba me nonën erdhën, po. edhe plus, e paskan marrë Xhebrailin për përcima? Po te? Jo, ti sigurt për diske. Po në, po në, në dikë ndek, sa punë e madhe, punë e madhe, shkoj te baba jam, te nona jeme. Nga, Tash pare kum bo. Du me ma zgjedh fistonin ma të bukurin ku është i bardhi. Kuku! Shakibe, ej, si na flakrove. U çove ti me bo punë. Pasha zotën. Po të të drejt, të hëngshin. Të të hëngshin drejt. Fistonin e bardhë, s'po kuptoj. Qysh pse? Pse? Të s'po kupton? Ku des me ta vesh, ha? Me ma vesh, bjonë, nuk e martu kështu të, tash duhesh me ma vesh fistonin e bardhë, me mly, u që hazër jam. Ku... Ku shu dek që? O, po gatohet për shfra bënete, o kanale. A më ki qef edhe muzikë, me të marrë për muzikë? A kujtoftë aty? Edhe muzikë. Ti ki pas qef zhig, ti ki pas që s'ka kllu Ismetin darsëm. Po, është e vërtetë. A bën zavendësim me ta pru n'vend të Ismetit? Kan? Djalin e vet Visari. Bën. Po, edhe nga. Ha. Edhe për ta thirrin vllaznim Buxhovi. Ta ka, po, që po, xhenazën hava. Po, po, pa vllaznimin ku nuk bëhet më dasma. Po, po ai ku gol se si dirigjent. Ta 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 ta. Nga. Më sa leguaj një hapet. Haj. Nga. Edhe Xhelin. Ha? Po vje keq. Pse? Xheli që atë nuk kish, kish koncert të Zvicër. U që qau. E pres? Qysh e pret mërë? E pres një ditë nuk des. Nuk Qa pres ditë? Xhebraili ty kur do. Hej! Haj, po, shaki që ko? Ai ne ka folnin për deka për darsën. Pas Për një dek, motër për dek. Hej, Kum po, pa Shaka do me ëndër. dek qik? Unë Pas që ka një kallzova javë që do me kum pa dek. Pse ëndër. vjen ti? Pse? Sa e nise mu bo rahat që tash ti e ka do me deka? A në shko ti? Dish ti? Jo, bjo, unë të marrë A një lem rahat? Kjo është fa budallice. Se la mbyll. Mos më mos më klon as me dek. Fa budallë, vëlla. Ma fesat, mindilat, krejt. Ditën e dytë të natës, të bujari ma bo darkën. Ma u mërë me sh... Natën e dyta? Po, edhe me mi zgjedh këtë gratë ku janë tik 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 tik. Sa veta? Atë shtatën, jo 40, 50, shtatën, vish me burrën. Masi si martu, hiq, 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 hiq. Ti shoh burrat që po vi. Sa veta? O, qik! Sa veta gramë ti thje? Ma sa dush, ja 40, 50, 60, sa dush. Kemi bo pare, ngo. Se shkreta, u shkri për ne. Kemi bo pare. Po. E kena me ta bo me 150 veta gra. Ngo. Kena me ta marrë hoxhën, priftin dhe shehin. Sa ndodh? Tret. A jemi shqiptar? A jemi një komb? Po jemi një komb. Po. E me ta bo vorrimin, jak dhe ja dhe ka dje me qu n'parajsë. A një mirë. Në rregull, s'ka problem. Havlën me ma bo? E kur që kur o kja punë? Po pres dhe tash po pres ai njëri erdhëm sa po nuk gati. Që po pres? Që po na gati. Ai një të shajtë, bu, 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 ata janë ardhë. Ej, unë e kesh për fumi që aty sanë që më ka di. Viç njëva e nuk disha deka darsën. Jo, është dek, po në stil darsë, mëse kjo s'u martu kurrë, më tani një, një katë. Do, po, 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 këtë po, shkek më që në për shpia, unë për dasma, për syneti, për fejesa, për sen, le të mi kthejnë tashti. Po ti si merri, marrim na. Ti merri, ma bani vorrin. U, që Ma marroni më vorrin. dhe pak para, je mirë në Po, veti. që shka kujtofte? Ani de, përmendoret madhe shtëpi, po kujtos Jo, të kja. për mendore, jo, vetëm një guri që që frrrr, edhe fytyrën teme kështu. Po, e shkujmë. Këtu pushon, Këtu pushon, e virgjra, Saranda, Bjem, në shikim e do në mbem në bo, po da, besë. Fe. Hiq, vish Saranda. A jam mirë? A jam bukur? A jam zbukuru? Ku, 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 ku një budallic, tu fol me ondra. A për në Po, ku, bërë, si ka shë që ka ardhë ja dekës, a qe? Bar, Qysh je? Nuri. Mirë, shumë. Zemër? Mirë jam shumë, nuk du më shku e idhnu me hiq. Du më hongër buk, du më shku e gëzume, që edhe krymat ku të më takojnë, si je, je mirë, mirë me pa ku më përqaf, Ani, ka a, të me më qa me kajt? hongër e krejt. Ha? A ki qef me të kajt? U kof, le, pse për më kajt? Me të kajt që me des. Sa më keni dash, qa shumë që më më kajt, ha? Jo, që nuk është aja punë, po është adet. Ani? A Unë jo? s'di për veti, ky di me të ngje. Une. Kjo, bërë pse ky, po do këna Po burra? hajt, hajt, në gjehem një herë, hajt ta këshim që shpe në gje. Hajt. Motra jonë, Prit, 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 pa, pa me ndina, prit. zemra jeme, Po, po, pa me ndina, hajt. unë Hajt. që i ka për Gjakov, e Gjakov s'ta ka ras kërkush, E ka të kush. e që dy motra që ki pas, ki me daj të kryq, kush ta pisket neve, Atëra, po, po, mos më qit një fall. Hajt, bo. A lype me të kajt? Hajt, jo, jo që shto, jo. Jo, bje, jo, jo, jo që shto, jo. Qit një limonata, qit një shka të doni, një shon një muzikë, krejt. Pse Jo, bje, më bja, kajt, de ka jo. darë, se në disko ke mirë në veti. Jo. Qu! Unë u jam ka ulë në që aty nga kuku, halas unë pas ka qpi koma. Hajt! Valla si të kjo edhe unë e që Opa! të burri jam, ku më bërë parë, e gjeve. Ti të burri ta? Jo para me, jo. Ja, ku ki prita ndesh tash, ki me prita pet. Atë më shkonin lesh, se gjithë me zita, unë e pa pa, me zita, me zita, kur më martu? A një gjuhe në i kënd që e ka dhe i vla, ti e merr voglin, unë e marr madhin. Ha, ke shkele, Nëse që ki- s'po shkojsha hiq. Hiq për deksha. Jo. dashta me bëj gara me ju. Që të keni më najt? Ani nuk vim të s'ka, Mas me, o qyqja une. Hajde shash. Hajde shash, sa mujte? Sa bo, mërë. Sa keni punë, ma. Qy, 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 shash. Hajde shash. Ka lëni mira. Po, po, që, kem të bëj gara, dishka. Ha? Ka u bo kështu? Shka u bo, ma? Shka kjo ngjyrë për qika kështu? Jo, marrë kjo, kush marrë për qika shajtë Për po. zotën, po, pas e ka marrë. Marrë tash që po vinë, krejt këta shka i kem mërgot, Ah, ma kanë pru, peshkesh. peshkesh. Edhe më ka thonë, ko me ta pru një maicë mirë. Ke bo si lëbicit, si lëbicit ku ke bo. Argavan. Argavan ku Si ke bo. lulat e Je, na kanë fistonit. thonë kamera atje, tha si ato motra, tha, gjyrë, special për mu. Ani shat pas ka hije. A është fa firme e mira. Po? Na. Valloj, u shku, a di ai këngëtori që është në Zvicër, që shikoj emrin ai një që është më i miri ai. Po, vllazët e mzeu. Kjo pra jo, i uj është një më i miri. Zvicrana? E, Jo, beso Zvicrana në Zvicër ka vikendicën e vet, më. Shë e ka thu bërë Ai po e që është një, a pe di ku... A këndon kongë darsma dha? Jo, pa ku ka darsma në Zvicër, gabitën atje krejt. Po, një më i mirë që është. Çaj, po. Po, çaj, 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 po, për sa po më bëj çaj, gona, po çaj, çaj. çaj, po, Sa i mirë. E, çaj, Po, kjo, që kjo bluzë, po. e, shumë shtrajt, e gruz vetë, jështë se i kesh dek gruja ta shumë martu me të takon, e, ku i kanë qitë me shit, ai, kush e i jam e ka vle vesh për mu special, pa të ka hije, ba. Sa E mirë. bajsh me shne. Ani hajde, apo u, Sa, vesh sa, pra? Jo, a di shka, e kom një lajm të Ha. hidhur për ju. Ha? Se, u, që gjithë pela me të hidhe, me ti shash. Bënë pak Ne sa i lajm i mirë, po, Pse birat hidhen? jo, se më hidhet. Jo, I jo. hidhur është, i hidhur e kupton çka është i hidhur. Lajmi keq të me. I hidhur Që i është ato. dhnuhem. Po dhe si idh që të vjen kur të kallzon. Po. Na ta marrë kokën sheqervish, mas pari. Më shash nuk kemi mësu me lajme të mira. Ngoni mara Mu këtu. gëzu. Kuj latë Ngoni. Hajde. të sheqerit. Hajde, Të hajde. vjen edhe ajo se... Kuj latë kokën Nuk e sheqerit. Hajde çik. Hajde, fal. Le, fal. E, që tash vje i djallë. Po, po. E që ato letra se kena qitë jashtë edhe këto mrena këtë vinë më shtrit, lokalin shitja. Au, shka u baj gare ka për me nea? E gore, Piqi mi ardhë, jo lokalin shitje, jo për na shtren qeran, jo për na merr dy herë muj qeran, a në vete, pa co? o më konë të po e gore, kishit kesh më. A dhe ti Po pas e e gara, pa ti undra? ti ti Jo, më, jo, fa undra më për një me. Po, a be di Belkiza që ma boni qatë padrejtësin që ma ka bo. Që mi kupi 100.000 euro. Ai taksisti s'po ka pare. E, duna mi la borxhet, nuk kom komar, duhet me qitë lokalin shitje. E, mi shit lokalin, a? Po. Sa pi shet këtë lokal? Angja ti ne kom që dënë mi bleja. Mm -hmm. Po, një zot Angja. Pasha një zot e ngjave mirë bile, edhe ti fan parët ndras. E, Hey. që, qëra më, qëra më, edhe, edhe ajo ka ik. Ja, po të heki po, po pe heki po, pe të vini s'po na shë pa Hajde, Shaq, e, sa pi mon, tamon? Sa ka me bajt, lirë, bo kjo lokal Oj, vallë pa vallë. oj, ti Saron, do brek det, pa e ka. Që që erdha, erdha. Pa ja më e qëto, pa ja. Po bën ai gore kjo. Po Se? kujton, pa thot sa do mi shit se kjo dhe me ka gjente e marketingit është. Nuk dihet në shta blejon. Se... Ti e blen? Shaq, mëja ato. E, Fiatin, sa ka çmimin? A nuk shkon kështu. Qysh bre? Jo, më këtu është shekulli 21, nuk ka ashtu, apo ta shes se kështu, apo ta këtu buhet me licitacion. Ankand dhe me ka? Qajo? Sa ke nej kapuqa, nej bluza, nej sitera, nej zinxhir, që që e zinxhir të dorës. Qenë me Mos e ma zinxhir, keq. këto me fëmijët ku të luajnë natën që shtu i thom hati, Po dhe, edhe këti, e me këto kur Është kur këto për Ramazan. jo, kur të flen me fëmijë qati lak. U bo intelektual. E ngoni mirë. Ha, E duhet më organizu, edhe këtu organizoj se vinë e shojnë gjinja, unë rri aty, tham, kush për jep që kaq? si në Amerikë, për të kemi bo. Si ku? Në Amerikë, ku pa. Që aty pata më shku, po s'ma dhanë vizën, se pata pare. Si api gjithë këty vizat. Hajde. E, aty ulen ata njerëz që dojnë mi ble, edhe tham, kush për jep ma shumë ajo që ndorën e kush, thot, që kaq unë. Mas ne i thamë, kush për jep ma shumë që kaq? Ata kapen me i no. kush ma shumë dhe me ka? Qeli dhe me. E mirë, e mu kone kush që hiq se që ndorën, shka bën? Ja, ma është aty tre vet, tre vet pa që dorën, Ej. së qarë. Ej, na qesim i herë, për mi mashtru ata, për mi mashtru, nuk thojnë, për shembull, dojmë i shit lokalin 300.000 euro. Jo, po të As 100.000 euro. Jo, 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 me sa di unë janë ispit vë më të voglës. Po, Ha. na i thojmë 5.000 euro. Po. Ata kujtojnë që për 5.000 e qënë dorën një unë. E ai tjetri thot, atë mama se qova për 5.000, pi qoj për 6.000, për 10.000, atë shkojnë duj për... Po, po, po. Kur të mrejnë, ka 200.000, një unë 200.000. Sa? U, sha. Mrejnë. Sa? Ka 200.000, ma. A e ngje parat mi pati? A di sa janë 200.000? Ka Po, ma- pak i kres klun. Dy vende ka 100.000. E që ky lokal 200.000 euro në stacion të prishën trenit, a? Nuk ki këtu punë. Njëri Edhe- gjë, edhe nuk ka Ka punë. bo, Njëri a dy gjë. punë sot e treta dy vjet e kryen, mas dy vjetër është ai hy vlefta, që ka me bo që trenin pi Prishtinës për E Shkodrën. s'di ma, pse pa më do ke ma të meshme, sa da, ju me më kallëzane. E, para është ato të këtë meshë. Kush? Parja. Po, Se na dul pasunin gjaku. Eh, E që kemi po. bo banesat. Si ajo. E, tash këtë hisja për datë veç në dy pjesë, në te, mun edhe kjo. Pasuni Se ata pare. me vdek. Pare s'keni se Po, më unë pas shkova, pasunia, marova, unë. pasunia, kush i blen E, gjako. a bën... Para keni vlla, me pas Kemi, pare. kemi. Shaqa, po me vetë shka, seriozisht të thonë. Sa bëhet e, një varr, një bo bukur për motrën teme, kështu më ja bo me mërmerë, më ja bo diçka ekstrem. Ka me dek, kjo është ta qitë javë, Po cilën më? e madhja. Për na shkon, për na le. Po shkon ha. Po, është kështu sigurt se ju kanë paraqit nga ondra, i ka ardhur baba me noni, Ha? edhe ai Izraeli, Xhibraili. Pa E jo, qysh ma. që shpeshkon Turkisht, se ka më taku me prim. Ngo mu. Nësa gjëni pare se që kjo me dek, edhe në dek që kjo pa u ngjall, pa i dalë edhe i kryu i së shqare. është një qëton për gjithë një do ditë. E ma za ne kur ngjallet apet veç se nin tu cakatë thonë tak tak tak. Kur shon dir, jo ma ja motra modhe. Me fellë. Me shka? Pasha zotën mirë e ki, pa mi plotësu krejt dëshira, pasha të madhin, zatë qona pi vorët e ju dhije, ju, e ju... S'ki ma qysh më qu pi vorret se s'jena tu t'qu në vorr, për mi dhej kena me t'lonë. Rasti parë në botë, kanë me marrë vesh dyja, me s'bëni ajgare ju me mu, po edhe i herë pjo thamë. Mi bo lokalin gati, mi majtë pasër, se kanë marrë gjinja nesër, këto mu ul, edhe kush jep ma shumë që e blen. Lista që që në gjini në i pasanik, po jo se në gjini kërkon, a di që në gjini në i pasanik. Nuk i dihet kur. Na nuk e gjojmë, Riskin e vetë Ani që dhe- kush e merr. Për çdo rast, nëse për çdo rast e gjeni dikon, e ftoni është i mirë se ardhën, do do të ketë Ditën e edhe mirë, do të faleminderit. ketë edhe Ditën e koktejl mirë. rasti me pije të ndryshme Ditën e mirë, muzikore. Jo, faleminderit. fal, Faleminderit. Më fal, shaq, shaq, ato pije, atë koktejl, a bjen ti sa me ta na? E qashtu i thuni ju, kush i bje pak ka rëndësi. Eh, mirë. Tung e keni. Ani tung. E, a pe vini? Edhe e mani pasër se ai që e blen bavaki e merr fill. A dive që thot, pa lëni teshat kufira. Ku, mushkinë e bardhë, ma boni zezë, ky kapullar. Bre! Tri motra binjake Tri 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 motra binjake Tri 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 motra binjake Kesh të këqyrë qëta. Shaki, she me sabër, po mërzitesh? Më jam jellë për mi vorë. Hajde bërë se që e gati si kanë metët 3-4 ditë diq mu. Shumë që Po më themi. Qysh që gjithë natën u cel, a u pështell veç me na nxi neve jetën me na nxi. Kur goja lumë nuk i ba, pash zotën ku i ka go. U, s'pidina? Kujne? Hallës shëra, qa se fle qaj? Hallës shëret? Uuu, që si ka i gavi një pije në nësion. A me na pas ga neva, kjo keqe pa urneke. Pi disha ka hek. Për vorë, Lëna jonë pi hallave. ku pitonve? Mm, e shkreta. Pit pari dhe në të fund. Hajde, shka e një ka hajde. falni? Kur Jo, gjo, që- për kallzon që adin lokalin shtëpi pastru, tash që pe vika bili. Po. Ky shaqa ku që ma ka bo zotin ire. Pi që mi ashtë në dy ditë mija, një bo. Lokalin shtëpi shët me hap shka me bo. Ti, ma me shpja, ka thëna. Jo, jo, ma Jep me, na, ma. me jam unë se kjo. Jo, jo, tash. Ti e marri. Që mirën vesh të Po, po, dyja. vish, kjo E ka ti- brisk menën. Po, i Le të na ka. ka zënë shka me bo. Mendimi jam është. Na trijat mu ulen karrika. Këtu lemi. Që dhe të ulni? Kur të vjen shoqa, Ah, kur hajde, bëhet çaj mama, hajde, anë, hajde, hajde. Edhe ulem. Po. Ai tha 5000. Po. Kur të folim jona me fol pinesh, me thonë 6 edhe pikë. E ja, ki pa, çfarë furrë shet të kushi? Ej, lërë që në të të folim një herë Fal, për to. po, falli. Që ti për të më ma hup këtë lidhjen mua, Që- me që- rri që që- vesh bëni shka dëni. Jo, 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 Unë veç mo nuk thej në Gjakov, pikë. Unë pas tam gjashtë. Rri punëtore që tu punoj, kush do që e blen? Ti, mas ne vazhdon e thuni çmim, në 7000. Jo, 7000 ose shumë, ai 5000 tha me maj. Mirë, 5500. E, e, Me se rrit qik, Po sa mi bo qki? sa ma pak? Sa ma pak? 5100. 5100. 5200 ti, unë E, 5300. ngani, po, po, 5200, 5100 të vina, kanë për ne kush jetë fu, për çmimin, Hajde, se s'e 180.000 euro. Hajtë më s'ki gele. Më s'ki gele. Kemi pare, ja që tash ja kur. Ja kur, se cile E këqyrim kush fol që jep mas shumë ti, po me zguti. Ja. Po gut jo, po dhe s'po kam qef me na shku pare, të bëth me krysha kemi hek këtë pare me mua. Hajde Belkiza. Hajde Belkiza, Sa që erdhën, mua. I, që të krove. Hajde Grenicë, ka i kafe që tash. Hashgëll, ben. Kam pauzë dhe erdha me pi një kafe me të Va, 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 va. Qysh bi, sa herë pe vjen kur me dorë thatë pe vjen. Ani hajtë se edhe në Se jemi mërzitshëm diçka. Se mori shumë, kohë vot, Belkize, Qysh me Belkizë, që na ka e kohë. hestë me të bo, Se? se u nal rryma, ti presim gjatë gazin amerikan marr, një, e dyta kemi një problem familjar. Ne o Lukas? Oldu bu suç İmam. güzel. Yok, Türk Ne işi de böyle. diyorsun? Şaçade. Oldu mu su güzel ya dugalar. Su tutu yüz. Güzel mos mos çek. Bak Be shqip, sen. Po, të foli shqip, s'po foli, të shqip të shaqa var. Edhe ka qit dugojën tonë në kamp, dhe më shit dugojën. Qyre mori? Na qitë neve në sakak. E kush As po me na blen lon me... A po blen e kusha? Shka dim, ne? Vire, ka qitë në ankand. More unë e blej? Ta këshyrë, ta shtë, cila me E ble. E Se vet? ku ki pate, ku ki marrë pate. A kina marrë mori pare? Nëse 15.000 euro ka marrë gju, ama kanë mbet edhe 10.000 euro, e 10.000 euro unë e po blejmë. Belkize më falë, ti koke pa pikë të ftyrës. Se muri. San s'na pa... Ja, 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 ti s'me na të kene vetë More, mirën. kqyre, Ti unë pe e ki qef me blej. ble, e, ti, neve me na qitë me na kthy në Gjakova. Jo, kjo, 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 unë e blej, ama ju rrini këtu, ju lo qëran ma lirë. Tamam më? Oldu më? Oldu mës. Ha? E me s'me pas Güzel. parë në herë, na rrit kamatën a? Yok mori, ajo kam ju vetë zajka. Pa Çok güzel, çok güzel, çok Ka güzel. ishe Wilson. Belkize, me dorë të majtë të pezigleke, me djathën për ta kërsit kë shuplak. Unë e përfilin e juve e kam. Andjani, kismet, pi presim shaqe. Zeher i mi bo. Se mori, mori ma mirë unë e ashaqa. Ti, ti, si Merlin Jo, Monroe. Provu, ty Ti shaqën e po, ke po, edhe shaqa, ja dy, tri herë, a disha na ka një mu? Shumë, dora Vishin- djathta jona po. Po, Jo, s'për mjaft. u edhe na ka thonë gjysë natës me na thirrë unë e ju më rrishto. Allah, ta I shpëgjime. qitë këtë gjend jashtë, Mori unë e drejten. ndihmoj. Jo, jo, shaqa u konë Unë e gjetë juve kam një mu, ju po hop një mundin, Shaqa u po konë hop një. burri mirë. Po, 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 Ka po, po. pas punë të mira. Ta kqyr, shaqa na si ka të bo koft herë zoti e baft, riski kujna Mori, është. kush t'ka pru ti këtu, mori? Ti. Kush t'ka pru? Jo, ti ku ti ku kush kesh të ngje, shaqa ta nërmendja u dek, pa më se jo. Se di valla, se u bona si zehri, edhe fillja më ka mendoj kam ja najt. Unë e dije, që tu të katrat jemi, dije unë Gjakov nuk dhenam. E ti? Nuk di. A pa, dhe kësa jo ka i kruhet në najt këtu. Këtu keni me nejt. Kjo ka më shku, kjo ka më shku atje Kareniki. Mëri, çok güzel, çok güzel. Ava, va, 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 sa po japish ti? Unë po japi 10.000 euro, se nuk kam ma shumë. Jo, a? Sa? 10.000 euro. Sa Dhetë parë, mi, valla, na japim ja 6000. na pas ke marrë në qafë. Ju kur s'pas këtë me ble. Ku ku pse t'ja veç 10000, E me me, veç 10.000 s'ka ma shumë se ka marrë gju, kam ble çanta, kam Me ble dalë ma këta, tepër? Te frizer ka jo, s'ka ma shumë. As nëse Vetëm me më 10.000 shumë euro më kanë se mbet. 6555. Ah, tamam, po tamam po blesha une. E, kam marrë pauza. U hajt, los. Tamam, Hajt, qaf- qafi pak. Ava, va, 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 Grysha, va, qëtash me ta me gëzofsh. Hajt. Ciao. Ja rasë po saj. Çka? Me s'jep një ma tepër. Ah, ngo. Zot, kjo ti e. Me kjo 10, thuj 10 e 500. Po, Ky Më se për manë qik 500, 95, 55 cent. E ka të mraku. Zvicra. 10 e gjys, 10 e 500. Qëllon në i kush që thot jo që kaq na Unë, heq, fill na arrisim ka pak. A, di që dhe për të ime nuk kom, të s'kom, s'kom, ime dhe me të ma marrë. Kush i bën e zot, çka thotë me ble dukoj, çfarë është apo tham, kush shit e kush blen aty nuk duhet me kqyr pak. Pak e Hiç shumë. Anë. A ta shtini mish me speca për sill? Nuk e di vallahi, zeher ma mirë. Ka marrë malli për zot e për to. Motra binjake, tri tri tri, tri motra binjake, tri tri, tri motra binjake. Ku na marrë? U, ha, ej. Marr pas ku i ka shkon me këto shtuta janë mullia? Qysh? O, o, ja, do, ta e që ka fshit po të qysh ta zhë koke. Ka dal, ka dal, mos u gut, ka dal. Çka ki? Të, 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 të. Çka? Ku i ka shkon? Nuk jemi të po. Spanak, spanak, spanak. Spanak, pisho, spanak. Qyre, taze, pashallah, mashallah, qyre. Mere erim. Oh, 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 spanak, pite. Tak, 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 pite. Faleminderit, po s'kemi nevojë. Qite një kafe. Nuk ka kafe se s'ka rrymë. Hajde mare qite kafe. Kafe veç me ta bo kështu, vingi, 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 vingi. Apo do shme ble spanakin? Nuk pe du si kemi shti mish me speca për sill. Speca të mushen. Qysh speca, mushen. Speca me mish, A, me mish me qi- speca. Ama qite edhe këto pak, spanakin të speci. Po shka bot aty? Bot jalan gjade. Jo, mëre, ma... O, spanak. Hekur, tolle, hekur, motra, hekur. A po do t'ja marrim që spanak va, ti po aty me çatë? O, motra, Ha, motra, spanak. jok. Koka i nën, bajat. Ej, ë, më fal, a bën me të thonë diçka? Hajde. A edhe në pazar në Prishtinë këtu, a? A pe ki punë me taksi? Ka dale pak. Ku ka punë me taksi? E ka marrë ai taksin, krejt ai me kapuq bardhin, e mur taksin, tash une. Qysh? Po vje gjina, valla, të më shumë. A kësi, e kam një, a, a ka mundësi sot marrë mas dite se ka një ankand këtu? E o ka shitë du goja, që ki pare mund është ti me një në kanë biblia. Ki Qysh? pare? Pare, a ki? Po mëre, Sa pare ki? unë e po shes spanak. Po? Ama nuk ka problem, kam pare. E o kry. Pashallajn. O ka shitë du goja, sa e marrë na vjen ai shef në bosë, ku ma mirë bosh ti. Ani unë e po blej dukojnë. Ani, aty anë kanë vjen. Po, po, po. Vishë që më dorë. Qysh? Ti dil që tashti, rrit e dera, cello, kur ta sheh që vjen ai me kapuç të bardh, Bardh. edhe ai kush tjetër, hin me to. Kur të vesin shaje ka lyp, thuj, mëjva që doni me shit, e unë e du me blej. Po. Po. Edhe ulesh ti e këqyrin. Ama, ndëgjo, Ha, unë e kam i borxh deri fyt. Po. Edhe Hajde. Shu, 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 kar, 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 kar. Është një moment, Shu, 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 shu. Kar, gaza. Shu. Mutra. Te stacioni trenit, po, një dëgoj aty është që tash i furrë re, o që lalaj ka dritat e pashkume, që aty ka shi furrës, është tri motrat binjake, kafe, apo që ajo ka shitet. Jo, më si na nxërë për me shit për qefin ato shit, kena bo dëgoj shumë në ato shit për qef. A, Ani dhe ani, sot është mas dite, edhe ja tre sahat ja nisë atë, po i lejmu shumë vetë, nuk kam i nxonë lokali, plot vetë janë. Pa i çmimi fillestar do të shkon 5.000 euro, mas nej satë muj, nashta 5.100, nashta 500.000, shka pa di gjo. Ani, ani, mirë se vje. Po, po. 300. 500. Jo. Ka bone si? Ka, S'më ki bo maja Ka tale be, ka. Op. A e ka shema që dëguen jam Ama të ka- shit për ty, ma. Mos e bën nervoz me pashallajn. Mos e bën nervoz. Qyre, qyre, spanakin. Qyre. Shka më e spanak. Qysh be? Ama që spanakin e kam pru, javën tjetër bi tri vo, katër vo, një pul, një dele, një capi be be be. Sa bën më e spanak? Po, shka ka lidhje be, minuso, minuso, minus tri. Sa bën më e? 2 euro kilja be? E me ka 2 euro do mi loj, 100.000 euro. Ka lidhje be? Shka ka lidhje? Kadal, kadal. E mira, kanë thonë ata plesh, mira vjen, kadal, kadale. Shka ka lidhje? Pashalaj. Edhe, zotni, kur Ma e vi ta gjuve... pa sherrin, ma jam të shit dëguen, ma Kon? dëguen, ma jam të shit për bashtonin, ma Ama kadal, kadal, unë e po blej dugajn. Unë e po blej dugajn. Ti do mi bli. Unë e pishes për pare që mi ka këmë mu bëjt, a ky për do me bli. Ama, Mara pa të haket, ma. Shaçi, kadal be, pashallajn kadal. Kadal be, shaçi be, qyre, po bëjmë një muhabet be. Ama nduman be. Fol Ama ma. be, ama taksin be. Kthema pak taksin. Po punaj pak. Po punaj pak, po bëna i dare. Kilom keq be, pajtoje me grun. Cilin taksi, ma. A ki marrë kerin? Po ta kom marrë më për bësh, më e kom shit më 800 euro, më. Qysh? 800 euro më s'mi dha kush ma shumë, më. Ama ka dalë be 800 euro, qysh 800 euro, unë e bosh punë për 800 euro kom dreq. 800 euro, bosh punë kam qitë. Bosh punë? Po, 800 euro. 800 euro që ati bosh punë pa. Ama, pa, ne, a ka dhënë para ta ja, ta ka dhënë para ty? E, e, Shashi, E mi ka dhënë, më. ama duman, kthejeve par zotin. Jo, më s'bën, s'bën. O, dëgjo, ka me kthy krejt unë e ty, duplo kthej. Po edhe për të marrë vesh, po, e, unë ja kisha kthy paret, ma se një ma lirë pak e unë gut. Ama, Po, a e ka shmontu, më e kjerri. ama, ky qysh ke, ani mere qato pjesë, braniki. Po jo, më që aty sa Aty- kesh unë që si ja kom shit 800 euro kjerrin, a e shmontoj, ja shiti bosh pumpën për 400 euro, e, e, ja shiti mas një do pjesë për ka 100 euro. I fitoj valla që aty ja 500 euro plus, i me ta uspu i falë. Ku, ku, ja, e fellnat, fellnat, a ka pështu fellni, fellnat. Ama fellnat i kom heku nëse i bom do ashtu me dhe saksia buke na bërë, i kena bo si saksia me alumin me adet shumë artistike. u Shashi, do. Ajde, qy pasha vaj, po ne be di qysh me po bëjnë një kontrata, tani edhe pak pajto me gruin, nëse ki mundësi me pajtu me gruin, bëne diçka një idare, unë e kthejve, valla Ma, po kthej. ta marrë edhe grun për bësh, po lëmë rahat. Qysh? Inshallah thu ti nesër shite do goja sa mi la borxhet unë më më tepru pare, mi blej do gojë qetër. Për ndryshe. Vallaj, kom me të çu edhe ty për pjesë me të Ma, shit. pa se- në- Vallaj, është një farë vendi ku pish shitqin për pjesë. Po, qështu. shaci? E, t- sytë t'i shes dika tjetër, e, dur t'i shes dika tjetër. Si që të kom s'ti blen kërkush, për që e jopim. Hajt, kush i blen dur. Po ne be diçkave për mu parë zoti, për sevap. Sevap Ej. po punoj, për ty po punoj. Ngo, ngo, ngo që të shoqën të. Hajde shaci. Mas një 3 saat vajde, të jam 10 euro. Më ardhë këtu. Ha? Edhe kur t'ja nisin gjinja me... me... Hajde mirë, e keni po. Goko, Hajde. mos të një ato. Ti rrin ta ata njerëz që dojnë mi ble do gojen. Kur thot nej kush unë po jap 6000. A ka nej kush ma tepër, ti e çon dorën. Qysh me po, kështu? Po. E çon dorën. ti. Edhe ata kujtojnë që ti po do mi ble japin ma shumë. Po. Ti e çon dorën, S'ka ata problem. japin ma shumë. A bon? E në fund, që shitet një do goja, 10 euro i kipi me e. Faleminderit. Ama veç më sara, a ka mundësi mas 10 euro që japish, veç me gruan me, me pajtu. Po, ma, po, paj, pajtoj edhe me gruan valloj. Ngol. Edhe a di qysh, edhe në kaftë fart nervoze, e kam i thirrë një natë me bujtë unë. e. Qysh? Mua me ato? Jo, ma i herë veç ajo, i herë të mikqyra, po Ani, s'ka pajtohet. problem veç. E thirri me bujti, i Ani. natë, e i foli për ty mirë, e në shtatë pajtoj. Që s'pajtohet, Çka me bo? e dënë të hrabohet. E, dje që këtë u bo që kjo shirjet. Që është pa të thamë? Hajde, shë. Nga mirë. Hajde. Që s'panak pi marrë. Hallall, hallall. Pa. Ish, këto bakshish. Bakshish, veç me Bëne pajtu. marrë. Ja me pa t'i shkruj këtu 2 euro. Jo, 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 më shkruj bakshish. Bakshish, Veç me a. pajtu me gruan. Hajde, Shaci. Ani, ani. Ej, Shaci, të dua. Teni me, a. Valla. Qu marrë për qafe, mirë. Hajde. Jukë marrë. Edhe 3 sahat. Do të vje qasti lumëtër. Kur do ta keni një pronar të ri. Vallaj, qa që një të mira që unë e kësha ble. Po i kam pak punë ngusht, se unë e kësha ble. Hajde, Shaci. Të ta them, për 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 lapë si me gumë. Po jo ti të jo po të kësha ble une. A ka mundësi një kafe? Kafe? Tri motra binjake, tri tri tri, tri motra binjake, tri tri, tri motra binjake. Inshallah me konë mirë, me na fa kjo du Inshallah, inshallah. amin. E merë qaj që e meriton. Inshallah, I ki mend. inshallah. Ej, ej, ej! Ku e ka shkon me këtë def? Edhe Që me kemi ble, dek me edhe ble dy- kafen. Qysh? Edhe me ble kafen. Kafe? Po. Ti një bleja? Po. Se ku e pa? Ku- Pash e, atë kandin, edhe me ble kafen. O, okay. Ah, okay. A mund a moj? Ulu, ulu, që të ki karrike numër 4, randi 2, karrika 3. S'ka fal. Lefta, Po, ulu. Tash vjen edhe ai pronari i kafes. Ndajer gjithë kanë bo sa Merhaba. punë kanë. Merhaba. Kanë bo para, bje, po pse jo? Me def ka ardhë, anë kandin me ble. Po është defator. Mirë dita. Mirë dita. Mirë dita. Atëherë po fillojmë. Të gjithë jo të pranishëm këtu, jemi mbledhur me rastin e hapjes së shitjes së dyqanit ton kafes Tri Motrat Binjake. Faleminderit. E, Mirë shumë. Unë e po uroj që dikush nga ju këtu, e sigurisht zotëria në fjalë, dikush do ta blen këtu, presim edhe të tjerë, e do të fillojmë, rregullat e ankandit janë këto, do të fillojmë me një çmim më të vogël, Mashallah. edhe mandej, qoftë se juve ju pëlqen, jepni ma shumë çmim, ai që jep ma shumë ti, e qaj e blen. Po, tri herë i vesun e aty me këtë çekiçin, që është këtu, ju e shini, edhe masanej, kur thëmë për herën e tretë, o shit, atëherë o shit. O shit. Shit, po, Atëherë o shit, shit. shit. O shit. Kena pa, e- e O di. shit, atëherë. Faleminderit. Faleminderit. Shit. O shit. Një pyetje? Ordno. Jo, hajtë të ma vonë e bëj. Masi se ta... Si të lokal. A jemi të gatshëm të pranisht. Hajde me bismillah. Hajde, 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 inshallah. Atëherë miq, lokali si po e shihni, shitet kështu komplet, me pare në dorë, me pare cash. E çmimi fillestar i këtij është 5.000 euro. Sa? 5.000 euro. Ashtu e kanë vlerësu këta koleksionista tonë cilë punojnë po. për Sotheby, Lloyd edhe për disa firma të tjera botërore të cilat i shesin këto sene. Sa metra katror është? E kini pas atë shkruar në katalog, e ka 47 metra e gjys me letra edhe 87 metra pa letra. Faleminderit. Faleminderit. Ato pa letra i kini pas. Faleminderit. A po më fol? Orno. Ma që def. Unë do me ble. Ti Për do. 500 euro. Qysh? Për 500. Po i zhoma aty. 5.000 më është Ka për çmimi. defin. Sa po i jep ti? Jo, veç deshta me pyet diçka. Nuk është më me pyet. Këto shkojmë atëherë për herë të parë kush i ofron 5000 euro. Për herë të parë po ves 5000 euro, ka dikush i ofron 5000 euro i ofron në Zoja në fjalë. Ja pra i ofroj Zoja në fjalë 5000 euro, shkojmë me 5100 euro, ka në kush i ofron 5100 euro. 5200 euro. 5200 euro, të Urdhno sa i ofron ti? E deshta me pyet diçka be? Po lema shka të pyetni më se ato shit dëgojnë më. Atëherë 5200 euro për herë të parë kena se nuk 5700. 5700 zonja një fjalë. I ofron atëherë ka hyp çmimi. Të gjithë ju të pranishëm 5700 për herë në parë imitojnë në barë, për 5800 5000 E 900. 5900 atëherë për herë në parë 5900. 700, 700, 700. 700 qysh marr 700 5900 ma i kena mrri më. 700. Urdhno ti. Qyre, a bon bebe me me vet dish Ua, unë gjë mre, unë gjë mre i herë, se si në orë më pyt me nota këtu, unë gjë i herë se i na, sa ke mre çmimi, sa harrova më janë një 5900, 5900, 5900, për herë në parë, 5900, 5900, 5950. 5950, 5950, 6000, 6000, 6000, 6000, Une 10.000. 900 5000. Sa? 10.000. Qysh? Ej, belkize. Që më qofë, ja, 10.000. Po jam. Belkize. Belkize. A kemi atëherë ma shumë se 10.000? 700, 700, 700. Qysh marr 700, marr, qysh marr 700. A bon me vet be veç diçka be? Le ma mos ma hup lidhe më shfat veti më 10000 ka fruti ka 10000 para. 25000. Mori, mori qura. A, a, në djosu sen. 25000. Kopa. 25000. E ku je sa on? 25000 zëra sa on për herë të parë 25000 e jep dikush ma shumë 25000 për herë të parë. A bon, mu marrë vesh diçka me motrën? E, a, ble, na për 50.000 bom, bashkë dyja, të ka 25.000 tjera rasim, dhe asë, se Sa kupim? 50.000! 50000 ka. 50000. Oh, vo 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 vo, mashallah, mashallah, mashallah. Valla, na dyja vendosemi bashku parët, edhe mi ble veç na dyja vetëm, e me qitën pasunit tonë. Qysh më e doni me arros sa ja. Jo, e këshyrim apet se na kemi zemrën e butë. 50.000 në emën t'jujna. Po, faleminderit. Atëherë miq të nderuar, ah kemi dikush, ne kush ma shumë, 50.000 për herë të parë. Urdhno. 700. Po marrë sa më flo, sa më. 50.000 për herë të dytë. 50.000. He, apet do me veta, le më herë bojmë pazar. Jo, jo, ka dale, ka dale. Une, 70000 po ofroj. Jo, ma jo. Për një me e kija. Po, 70000. Pa gjiki, 70.000. Number one. Atëherë, 70.000 për herë të parë, 70.000 për herë të dytë. A ka ne kush? Lea? He, Çka be 700, 700, 700. Ule më ti aty. Ule ti aty. Ule më dorë, Ai dha se 70.000. 700 më e Zonja tepër. në fjalë, so. 75.000. Ju mi marrë me? Qysh be 75000? A, Ku mori ti 75.000? Okej. 75.000 për herë të parë. 75.000 për herë të dytë. Botë po, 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 So më 700, 700. Ule më dorë. Vorë në vështë. Hajde, hajde. Ka ka do 80000. 80. Mos bën më ai gore. Po, 80. 80, u kry muhabeti. Qa ke dorën? 80. Ja prit se duhet tri herë njëra që kish. Qike, qike. 80.000 për të Ma shpejt, edhe një herë. 80.000 për herë dy, 80.000 u 57. Po, qite be. Ha? 90. Po bojna bashkë. Bashkë po bojna. Po bojna bashkë. 90. 90 për herë parë, 90 për herë dytë, 90 Zgate dure 95.000 biti bu mesele. 95.000. He ti. 700. To, në qene para, po e 95.000. Mas bën maj gore. Pasha, 95.000 për herë parë. 2, 95.000 për herë dytë, Tri. 95.000 krejt për mbi ytë në Milan. 95.000 për herë 3, 3, biti, zgate dorën. Po shet gëzuar pranoj. Falimine, ajde. Gëzuar pranoj. Ajde. Çu, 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 çu. Ajde, ajde. Jashtë. Bende. Neve ben more, hajde mori sikter, sikter, hajde, hajde, hajde. Se kime në Mere more këtë defin 700. Jo, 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 jo. Ej, ej, ej. Ku që ka ty? Ka dal. Nuk dal për jashtë pa e pa parë të t'i dhonë. Jo më pa ti si sheh po ato. Ka dal më ti që e bleve. Ku do mi marrë më 95.000 euro. Do mi marrë 95.000 euro. Shka po tani me ty kope? Më e mu po ma një. O ti, ka dal be, ka dal, sharqi. Qyre, 100.000 borxh jam. Po. Edhe 95.000. Punë e madhe. Shka dhe 95.000 për në madhe? E japim mëre? Po s'ki pare më 100.000 e borxh? E di unë qysh bëj ty, mos taj, shka po tani me ty? U shit për 90. U kry muhabeti, vale. Jo, more, jo, jo, ej. Ka me devin. Jo, jo, kështu nuk bën më se unë e bona i goa se jam të shit që të shaf jam të drejtu që sa më. Edhe nuk e me që ke që tu, jeni dalë me bëj goa me mua. Për jashtë më. Ku morët po ajo? Del për jashtë. Për jashtë edhe ti. Për jashtë edhe ti. Zdum ja po atë shtator epizodi i fundit tash. Hec, hec. Sha që kina pare ti. Hec, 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 hec. Seriali, ha? Ma e seriali pa këtë sezon. O i kina pare të shoq. Pare, pare t'ju ka jopë skenaristi se s'kemi. Shihemi në sezonin tjetër. Shihemi sezonin e ardhshëm.